Në këto momente, jo vetëm fëmijët, por edhe ju që na ndiqni do të quheni Power Kidsa. Gjysëm të fazës së dytë dhe përjetimet e çdo jave kanë qenë plot me emocione, por më shumë se kushdo, janë fëmijët dhe prindrit të cilët nga arkesën e kanë më të madhe. Sigurisht që adrenalina zjen edhe te kjuria, të cilën nuk e përshkon vetëm gëzimi që na sillin Power Kidsat e vegjël, por edhe përgjegjësia e vlerësimit. Djesive që përmenda, i shtohet edhe sidomos tek një prej tyre, lumturia e anonçimit të kujt kalon fazën në çerek finale, dhe vështirësia e komunikimit se kush në fund nuk do ta kaloj dot këtë fazë. Dhe për sot, këtë detyrë të bukur, por edhe të vështirë, në emër të juristë ka psikologja jonë e famshme, e gatshme për çdo moshë në nevojë dhe specializuar dhe për spektrin e autizmit, Denata Toçe. Po aq i famshëm për zotësinë e tij profesionale në Shqipëri dhe Kosovë, doktor i shkencave mjekësore pediatri Aurel Vula. Dhe në rrethet arsimore, tashmë fama e saj për aftësitë pedagogjike dhe këshilluese, që janë vulë cilësie, si themi ne, Linda Pustina. Në pas skenë janë 5 voglush që presin, ndaj nuk vonoj t'i ftojnë një nga një, duke filluar nga një djalosh gjithë energji i shkollës 1 Maj, Ergi! Mirë se vjenë! Si të kam? Shumë mirë. Si kur u pengove i qikët? Lindi pa koma. Koma, po, ikun qikë shtrepë. Tani, ti e dia të shprejnë që thonë, nipi i mirë gjanë me... Nip, atë... Me ka? Gutin. Nuk e ti të shprejnë? Jo. Shikojnë një qikë me këngjanë dhe pëthojnë gjanë, apo jo? Me dajën. Me dajën. Nuk e ti të shprejnë që nipi i mirë gjanë me dajën, gjanë nga daja? Jo. Jo, nuk e ti. Do të shohësh se si të ka përshëndetur dhe prezentuar? Po. Shikame. Ergi, të përshëndet Daja. Për herë të parë, Daj mua më ka thirrur Ergi. Që kur ishte 1 vjeç, ai ishte shumë i lidhur pas me e vinte, rrinte në fshat me ditë me javë të tëra. Ergi ka gjithmonë një pyetje pse. Do t'i di që, sepse do t'i di që të gjitha. Mirë që pyet, po do edhe përgjigjen të shpejt. Mos vallë ndoshta që ka lindur satanik. Ergi, tani është rada jote të përgjigjesh në Power Kids. Shkurt dhe sakt. Suksese. Ha! E pe Dajën? Po. E ke gjanë Dajën? Po. A, po pse i bën kaq shumë pyetje Dajës? Po se ashtu. Sa shumë vjen. Mirë. Atëherë të vjen dhe të ulesh? Po. Okej, urdhëroni. Faleminderit. Shkollën Adzef Plumbi vjen sot ta nderoj Abi. Mirë se vjen, zonjush. Mirë se u gjeta. Shikom, po ti, mësove nga provat, a ndo një zë sekret se kush të prezenton? Jo. Leta shojmë së bashku kush është? Kushërira. Kushërira. Si ka emrin? Klea. Klea, e shojmë bashk. Të fillet të flasë për Abin, e kam të pa mundur të ndale. Ne jemi kushërira, po Abi për mua është si një shoqe e ngushtë dhe si një motër e vogël. Kur dal me atë, e harroj që ajo është thjesht një fëmijë. Abi është e zgjuar, e shkathët, e matur. Është e gatshme për të dëgjuar, për të dhënë këshilla dhe për gjithmonë për eksperienca të reja. Ka ndodhur që të më japë këshilla dhe për burrin tim të ardhshëm, më thotë merre të zgjuar, të suksesshëm dhe që të jetë një punë shumë të mirë. I uroj që në Power Kids të kalojë një kohë të mrekullueshme, të bëj shumë miq dhe të krijojë sa më shumë kujtime, sepse ato vlen më shumë se çdo gjë tjetër. Unë dhe Neo të kemi shumë gjanë dhe të urojmë fat. Maçoku se prisja. Nuk e prisje Maçoku. Jo. E ke vajzë teze? Po. Vajzë në tezes? Po. Është beqare? Po. I ke dhënë dhe këshilla për burnarë? Po. Okej. Okay. Mund të uleni, faleminderit Abit.
një tjetër shkollë dhe një tjetër Power Kids gjithë maturin. Nga Skënder Qaqi vjen në tjeni! Si e? Mirë. Mirë. Shiko, dikush tha që nuk e mendoja që do isha këtu sot. Kush është vallë? Së di. S'ke ide fare? Shi e njerë mos e një. Gjyshi. Gjyshi? Po. Ja ta shoj? Nuk ma ka marrë mendja që unë dil një televizor. Po, jashtë të bënë nipqa. Në tjenë ishte një 3-4 vjeqe, unë e qo një në kopsht. Duke marrë në kopshti, i thosh një, o dërmani gjyshi, duke ardhur për në shpi, ore gjysho, se gjysho më thot mua, ore gjysho, po qështë dërmani? A, dërmani të keqen gjyshi, eshtë hilaci që shëron të i gjyshi. Kur unë mërzitëm, në njerë, e thot, o gjysho, dërmani në pi dërmani që të shërohesh. Dhe jam i bindur që ti do jesh dërmani pavësit. Nuk e ashtu, si e ka eme në kjo që se kupton mirë gjyshi. Si ta gjyshi Power Sis? Nuk e di. Okej, okay. Mund të ulesh në tjerë, faleminderit. Nesër është 7 marsi dhe ajo vjen nga shkolla 7 marsi, ku edhe mësuesit flasin shumë mirë për të. Esra! Mirë se vjen. Mirë se u gjej. Si e? Shumë mirë. E ke menduar dhuratën për mësuesen për nesër? E ka menduar. Shumë. Ndërsa di kush të ka bërë këtë prezentim dhuratë, ta shojmë kush është. Hala. Hala. Do ta dëgjojmë hallën tënde? Po. Le ta dëgjojmë. Nuk kanë vetëm princit, princesha, por kanë edhe hallat. Princesha ime e ka emrin Esra. Kur ka lindur Esra, kam përjetuar një nga ditët më të bukura të jetës time, se më bëri për herë të parë hall. Të dyjave na pëlqejnë shopping dhe akulloret. Shoqet i to pak më të mëdhaja se vetja, ndaj bashkë jemi shumë shoqe. Forca Esra, jep më të mirën në Power Kids, ke gjithë fisin që të mbështet. Hala jote, ha? Mund të ulesh i dashur dhe... Dhe shkolla Lidhja e Prizrenit është krenar për të, a i vjen të përfaqësoj, gjojeni! Gjithë delikatesi, si e përfaqësu? Tak, okej. Okay. Tani, gjojen, për ty sot është një vajzë që të prezento. Cilën pretë? Vedi. Një gocë? Vedi. Shiko, në fakt ajo që ditë gjitha sekretatuaj është gazetarja jonë, Kela Kurcani, dhe ajo ka shkuar të takoj këtë vajzë. Do të shosh këtë gocën? Po. Ta shiko. Gocatezes. Gocatezes! Le të shohim prezentimin e saj. Përshëndetje të gjithëve. Në këtu jam për të prezentuar një nga fëmijët më të dashur që ekziston në të gjithë botën. Ai ka cilësi shumë të mira. Është zemërgjër, i shkathët dhe shumë i zgjuar. Për mbi të gjitha është gjithmonë i gatshëm për të ndihmuar. Në këtë moment po flas për Joenin. Joen, ti përritesh dita ditës dhe ke filluar tashmë të arsyetosh si një i rritur. Ke mësuar gjëra të reja dhe po provon eksperienca të bukura siç është Power Kids. Të mbështesim të gjithë krenaria jonë dhe fytyra të qesh gjithmonë. U kënaqem? Okej. Okay. Tani, Joen, ti mund të qëndrosh, sepse ne do të mirëpresim dhe 4 konkurentët e tjerë, sepse do të vërshojnë ëmbëlsirat në studio për kuicin e ëmbëlsisë. Ja, ku jam dhe unë me pyrun në dorë dhe në një fëmijë do të shini prej vërtet janë bëllësira dhe jo nga ekrani, të mirat e Mon Amour. Filoj me Ergin. Më të shishmet në Shqipëri. Shojmë në bëllësirat e Abit? Të pare zistueshme. E di! Qërë të përqenë më shumë nga to? Makarons. Ndërko, kemi në bëllësirat e Natjenit. Të madhniqme. Lëri, po duhet i provosh në shije.
Cila prej tyre të pëlqen më shumë? Pasta shuta. Pasta shuta. Ndërkohë, Esra, të shohim çfarë do të preferoje. Wow, super. Dhe ku të ngelen sy ty? Tek ato biskotat. Ato biskotat? Po. Mund të kesh edhe dhurat. Dhe i fundit është Gjoeni. Shumë të bukur. Shumë të bukur, po ku ti provosh, çfarë do thuash? Ke ngrënë në një për i tyre, apo jo? Po. Ke ngrënë? Jo, akoma jo, po këto të zjedh. Okej. Atëherë, fëmi, në dispozicion keni vetëm 3 sekonda për përgjigjen e saktë. Që ju të shihoni në përsirat që keni përpara. Filloj me Ergin. Gati Ergin? Po. Fillojmë. Shumë si fjalës mal është male, po i fjalës kal... Kali? Po. Shumë si fjalës kal... Kali. A, kuaj? Ha, pra, he, po nuk do arë se të erdi po. Se të gjove mirë. A, nuk e të gjove mirë. Vazhdojmë. Abi, përveç notave në regjistër, ka edhe nota... Muzikore. Sakt, mu të ashtë dhe të bëf të mirë. Na tjenë, vëndi ku paguajmë në supermarket, quhet? Kasa. Sakt, të bëf të mirë dhe ty. Esra, petullat që kanë një vrim në mes dhe çokolatë sipër, quhen? Doner. Si? Doner. Doner? Po, doneri është me mish. Doneri është në Turqi. Donat si gjejmë në Europë dhe në Amerikë. Do shtë edhe në Turqi, duke di. Atere, bëj pak pushim. Gjoen, vullnetar, quhet dikush që punon pa? Pages. Bravo, Gjoen. Dhe ti mund të hashëm për cilat e tua. Ergi, Dyrahu është emri antik i cilit qytet shqiptar? Dyrahu? Po. Duke di. Durës. Abi, dekulla e vrojtimit në plazh, kush qëndron? Roja plazhit. Të bëf të mirë. Nderit. Na tjenë, si quhet personi që na udhëheq në një udhëtim turistik? Piloti? Jo, quhet Guido ose Ciceron. Esra, në cilën stin notoj më shumë jo në pishin? Në ver. Sakt, të bëf të mirë. Gjoen, për të bërë omlet, në fillim, vezën duhet ta... Raj. Bravo, rije dhe ti e mbëlsirën të ndat. Vazhdoj me Ergin. Ergi, më thuaj një perime që e mbushim kur gatuajmë. Speci. E të bëf të mirë, speci me aty me kakao, me qëfar të duha shti. Abi, qëfar nuk ha një vegetarian? Mishin. Të bëf të mirë. Faleminderit. Na tjenë, si pas fabulës, Rosako i shëmtuar u shëndrua në... Pas. Në mjelmë, në një mjelmë. Esra, tango është një loj... Kërcimi. Sakt, të bëf të mirë. Gjoja, kur zërat e një filmi të huaj vinë në Shqip, atër themi se zëri është... I dubluar. Sakt, Gjoja, mund të hash. Ergi, cila është komanda për të ruajtur një dokument në kompjuter? Word? Në kompjuter, kur do të... Nuk ka nevoj. Save. Abi, kur në një skulptur është gjysma e trupit të një njeriut, atër e quhet? Pas. Bust. Na tjenë, mos ha, Abi. U, falharoma. Jemi dhe ne vigilent. Tu bëvesë, okej. Na tjenë, nëse një pat qëndron në dy këmbë, ajo peshon 4 kg. Por nëse qëndron me një këmbë, sa peshon? 2. O? Po 2 kg. Pse? Se i kën një këmbë. I kën një këmbë? Po. Po pse pesha, po ta ngrehun një këmbë, i kën pesha mua, sa mirë do ishte, unë por i në ajer, po e si vertikal që të dopsohem. Aja, ashtu i bjeqët, gjitha ta që duhet dopsohem, te e cikë shumë. Atëherë, vazhdoj me Esrën. Vjena është kryeqyteti i cilit shtetë europian? Itali. Vjena. Pas. Austria. Gjoen. Midis kofshës dhe pulpës, ndodhet? Pas. Më falë, dil pak këtej të lutem, dil pak më këtej. Ah, ku e ke kofshën? Këtu. Po pulpa? Po. Kush ndodhet mes kofshës dhe pulpës? Nuk e ti. Ku? Kush kofsha? Këtu. Po pulpa? Këtu. Qa ndodhet në mes të tyre? Kupa jurit.
gjuri, pra gjuri, por nuk do hash, se mos fusë shpirunin. Dhe jemi në raundin e fundit. Ergi, robat i lan lavatricia, enët i lan lavastovilja, po ty kusht të lan? Dushi. Okej, sak, mund të hash një mëllësir, abi. Mami e qan pilafin me pull, ndërsa unë qaj... Qashti, ku e diun? Nuk e di që mund të bësh të mirë. Ti qëfar qan? Unë qaj... Makaronat. Makaronat? Pa. Po të përfshit mirë dhe makaronsat që ka ty. Na tjenë, nëse shtrydh 2 mol jeshile, qëfar në gjyre ka lëngu? Jeshile. Të përftë mirë. Esra, zhurma e quditshme që bëjnë njerëzit kur flënë. Quhet? Gërhitja. Sakt, Esra. Unë të hash. Gjohen, pytje fundit për ty. Po. Kur prindrit flënë, natë, dhe ti hapë frigoriferin, kush të përtet i pari? Babi. Babi që ndjesh zhurmë në frigoriferin. Ha dhe ti, Gjohen. Por, nuk kemi përfunduar këtu, sepse kemi edhe dhurata. Bon amour kit për ju, forca goca! Ju bëfshin mirë. Më nda pësë pak pirurin të tu? Po. Parimi të e. Okej. Duam balësua, por tashme, për qëndrimi duhet jetë maksimal fëmi. Sepse, do vi një nga dy rubrikat më të rëndësishme të kësaj faze, në të cilën, luet shumë edhe në përshtëpit e telespektatorve. Fjallori im! Tashmë, Abi është vendosur dhe Abi dhe Denata fillojnë të parat. Denata do të fillojnë një roke dhe Abi do të vazhdojmë. Nëse ju fëmi nuk gjeni do të fjallë me atë roke, ju do të thoni pas dhe vjen rokeja tjetër. Sa më pak pas, dhe sa më shumë fjalë, ju japin avantajin da njëri tjetrit. Për 60 sekonda, fillon Denata. Ba. Babje. Ba. Barazim. Ba. Baraz. Ba. Bashkim. Ba. Barës. Ba. Pas. Le. Lepur. Le. Ledzim. Le. Pas. Bish. Bisha. Bish. Bisht. Bish. Pas. Mja. Mjalt. Mja. Mjaulim. Mja. Pas. Fo. Fokus. Fo. Pas. Gje. Gjest. Gje. Pas. Kom. Goma. Kom. Komet. Kom. Komedi. Kom. Pas. Gar. Gardhi. Gar. Gara. Bravo, Abi! Sa po mbaroj fjellorim dhe vjen në tjeni! Në tjenë, 60 sekunda për ty dhe doktora Aureli në bashkëbisedim me rokin e pa. Fa. Fakt. Fa. Fang-fang. Fa. Fat. Fa. Fara. Fa. Fap. Fa. Fari. Fa. Pas. Qy. Qyle. Apo është gjy. Qy. Qyp. Qy. Qyqa. Qy. Pas. Pro. Pro. Për këto mendim, jam pro. Pro. Provim. Pro. Prov. Pro. Pas. Vesh. Veshi. Vesh. Mbaroj koha, falemin deri shumë mirë në tjenë, vjen Esra! Filojmë. Mo. Motra. Mo. Motociklet. Mo. Motor.
Mo. Motoskaf. Mo. Pas. Gu. Gusha. Gu. Guri. Gu. Pas. Pish. Pisha. Pish. Pishina. Pish. Pas. Tra. Trapez. Tra. Tractor. Tra. Trampolin. Tra. Pas. Pa. Patrembur. Pa. Pas. Pa. Tva. Z. Z. Zëri. Z. Okay. Kur tha pa, ti the pas dhe ne e quajtë, prandaj ta prap këta linda pa. Tash prap pa. Okay. Okay. Faleminderit Esra dhe vjen Joeni. Jemi gati, teta Denata. Fillojmë. Li. Lise. Li. Pas. Po. Pohim. Po. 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 Posta. Po. Postier. Po. Pas. Kok. Koka. Kok. Kokor. Kok. Pas. Mbe. Mbetje. Mbe. Mbeta. Mbe. Pas. Qu. Qumësht. Qu. Quhem. Qu. Pas. Go. Goja. Go. Pas. Klas. Plas. Plas. Plastik. Plas. Pas. Këm. Këmba. Këm. Këm. Pas. Fy. Fyti. Fy. Pas. Re. Rena. Re. Okej, faleminderit Joen të lumt dhe i fundit është Ergi. Fillojmë. Ki. Kivi. Ki. Kima. Ki. Pas. Thu. Thupra. Thu. Thurje. Thu. Thumbje. Thum. Thu. Pas. Pat. Patoku. Pat. Pata. Pat. Patje. Pati pat. Se thash. Pati, pati. Pas. Gre. Grepi. Gre. Greku. Gre. Greqia. Gre. Pas. Je. Lepuri. Jeta. Je. Jemi. Je. Pas. Bi. Bibironi. Bi. Bima. Bi. Biologia. Bi. Biografia. Bi. Pas. Mbu. Mbuloj. Mbu. Mburje. Mbu. Pas. Harë. Harku. E quajmë edhe Harkun. Faleminderit Ergi. Juria është duke numëruar, sigurisht sepse ka një sistem vlerësimi dhe onë si që thashtë. Dhe në fillim, kjo është një nga dy rubrikat më të rëndësishme për këtë fazë. Denata, ndërkohë që Aureliu flet me Lindën, cila është përshtypja për fjalori im për sot? Shkastësia është e lidhur shumë fort edhe me të dëgjuarin. Pra një dëgjues i mirë është edhe ka dhe kohë që të mendoj, ka dhe kohë që të mund të reflektoj, se reflektimi është shumë i rëndësishëm, nuk është vetëm i rëndësishëm mendosh si ta bësh lojë. Kjo blende për rubrikën e kuicit të mbërsirave, blende për kjo. Do desha dëgjues më të mirë. Megjithatë ishte rubrikë shumë e mirë, më kënaqën kalamajt. Po, pra, po, pra, po, pra. Ishte shumë shumë mirë. Edhe zgjedhja e fjalëve ardhit ishte fantastike. E sot më pritën po. Më pëlqeu. Cila është përshtypja e Lindës? Se ishim duke diskutuar. Po, vërtet, ishim duke. Po bëj gati të merr mikrofonin, po bëj gati. Jo, më duken goxha interesante të përgatitur, fjalët ishin të larmishme, më pëlqyen, disa prej tyre ishin fjalë të veçanta, kështu që është në thelbin e asaj që ne duam që fëmijët të bëjnë në këtë pjesë të lojës.
Ndërkohë Aureli, çfarë je duke kalkuluar sepse di që nuk të shpëton grami? Jemi duke kalkuluar dhe duke diskutuar me njëri tjetrin, me Jurin, për përgjigjet e sakta, pra kur thot nga një fjalë, po japim pikë. Në momentin që thot pas, duam të vendosim të njëjtin sistem, që të jemi njësoj dhe të mos kemi penalizim. Në momentin që thot pas, do të ulim një pikë apo thjesht do stopojmë? Pra, tashi, kjo mbetet çështje që do ta negociojmë me njëri tjetrin, sepse një fëmijë thot 4 fjalë resht dhe ka marr 4 pikë dhe pastaj thot pas. Në këtë moment do i zbresim një pikë apo do bëjmë stop këtu dhe do numërojmë në vazhdim? Atëherë, kjo është një telefon e thash që në fillim dhe që në fillim të kësaj rubrike që sa më pak pas dhe sa më shumë fjalë. Pikrisht. Pra në momentin që ka shumë fjalë me një rrokje, do shohim edhe për rrokjet e tjera sepse ka rrokje më të lehta që kanë shumë fjalë një rrokje, ka dhe rrokje të vështira që nuk ka dhe shumë fjalë. Dhe këtë kombinim ne kemi bërë me shumë kujdes, pra autorët që përgatisin këtë rubrikë, të cilët shumë të vëmendshëm kanë bërë një për llogaritje dhe ju mund të shihni te cilat rrokje kanë bërë pas, tek ato rrokje të cilat janë fjalë pafund, atëherë vërtet që mund të jetë një minus më i madh. Sidoqoftë, ju e dini, ju bëni llogaritë tuaja, keni kohë sepse unë me fëmijë tashmë do të kemi një gjë shumë të mirë. Jemi në javën e 8 të Power Kids, sezoni i 7 dhe një nga rubrikat e fazës së dytë është dhe ka një mesazh për temat që u dham dje fëmijëve gjatë provave janë pikërisht këto. Ka ardhur momenti rubrikës ka një mesazh për. Kam dy tema për ju. E para. E keni parasysh kur ndonjëherë komshiu përfiton nga wireless-i? Edhe futet ju kërkon dhe password-in? Dhe pastaj vazhdon ta përdorin non-stop? Internetin ju ka ndodhur? Po. E keni dëgjuar? Jo, jo, s'm'ka ndodhur. Nuk ka ndodhur, po e keni dëgjuar si rast. Po. Atëherë ka një mesazh për komshiun që ju përdor wireless-i. Dakor, çfarë do t'i thonë? Kjo është e lehtë. Po. Të shohim të dytën. Prindrit mbrëm kam bërë pak fjalë dhe ju i keni dëgjuar. Ka një mesazh për ta. Ja, ja. Çfarë do t'i thonë? Lajmi tjetër. Si? Është shumë e mirë. Është shumë e mirë, lëre, lëre. Të një tjetër. Pa as ndajmë tjetër. Kjo ju ka rënë. Urdhëroni. Po duhet i mendojmë të dyja për shumë fjalë. Të dyja për tani. Në përdhoma do mendojmë. Do të fillojmë nga mesazhi për mamin dhe babin që një natë më përpara kanë bërë çik fjalë me njëri tjetrin dhe cili është mesazhi që ju japin fëmijët. E ndjekim bashkë. Mami dhe babi, ju dëgjova mbrëmë që po bëni një zëm të vogël. Bota po lufton kurse juve bëni zëm ka të vogla me njëri tjetrin, nuk ju shkon, apo jo? Nesër, ju premtoj që do ju puth të dyve edhe nuk keni për të uzon mëj me njëri tjetrit. Më premtoni, ju puth shumë ma tini. Mami dhe babi, ju, unë e di që për këtë që do ju them do mërziteni, por di ju dëgjova se për çfarë po flisnit dhe po për debatonit. Dua t'ju them që ju të dy e doni njëri tjetrin shumë dhe nuk keni fare pse të debatoni, sepse dhe ne pashu jemi dhe fëmi shumë të mirë. Ju lutem, mos debatoni më sepse unë e di që ju doni shumë, po shumë, po shumë njëri tjetrin. Ju dua shumë nga Ezra. Të dashur prindër, mos u zini për vendin e pushimeve verore. Babi do të shkojë në një vend të shtrenjtë, ndërsa mami do të shkojë në një vend modest. Por mua, kudo që të shkojmë, mjaftoj që të jemi së bashku. Kjo do të më bëjë të të gëzuar. Mami dhe babi, kam një mesazh për juve. Mos u grindin kaq shpesh, sepse unë, vllai dhe motra, mërzitemi. Mos kujtoni se motra është 2 vjeç edhe nuk kupton. Të lutem, ju duat ju shoh vetëm të përqafuar.
I dashur mami dhe babi, mos kujtoni që nuk i dëgjuam gjërat që thatë mbrëmë. Për mendimin tim, më mirë të shkonit me pushime një javë, për ne do të kujdeset gjyshi dhe gjyshja. Pastaj e ani se ju presim. Po që është mami që i dha leje në babi për të shkuar një javë pushime me babin dhe pastaj të kthehen të lumtur. Por, ju ka ndodhur dhe ju publikut për shembull që komshiu që përfitoi nga wireless-i, nga interneti që keni në shtëpi, që ju kërkojnë passwordin. Po, ky është një fenomen tash me kohë moderne dhe ja se cili është mesazhi i fëmijëve për komshin. Banori im, komshiu im, mos ma merr me internetin mua, se gjithmonë ti po më ngacmon mua edhe po më bezdis. Nëse mundesh, mund ta paguash internetin tënd çdo muaj. Të uroj shumë të kesh shëndet, Natini. I dashur komshi, ti e di që unë të ndihmoj për shumë gjëra, por të lutem, mos e merr më internetin nga ne, sepse sa herë që hap pak internetin, gjithmonë shoh që është i mbaruar. Më mirë me një internet vetëm mos na merr më ne. I dashur komshi, të lutem mos e shpërnda pasuordin e internetit tim. Unë ta kam dhënë siç i jep komshiu. Nëse ti nuk e pranon këtë gjë, unë të marr mansa, unë të ndrej më një herë kodin e internetit. Jo pafshi. Përshëndetje. Kam një mesazh për komshiun tim. Pse më merr internetin, por nuk e vendos vetë një, sepse dhe neve na shkon pak më shtrenjtë. Të dashur komshi, erdhe ju a dham internetin dhe pasportin e ti që të përdornit për një shqetësim ose ndë një hal familjar që mund të kishit dhe duhe me pa tjetër, por ju përdorni më shumë se ne. Nuk e mendoja këtë gjë. Ma di një herë, ku keni hapur një video në celular, është bërë në televizorin tonë. Shpresoj që të merrni një mesazh nga kjo dhe mos ta përdorni më kaq shumë internetin tonë. A nuk e kuptova këtë hapi, si ishte kjo që çfarë ka ndodhur një herë? Po nuk hapet ashtu se të ta di kodin e televizorit. Por ka hapur në YouTube. Kjo është e vërtetë. Po është e vërtetë gjithçka. Po. Ka hapur në YouTube një video dhe nga interneti është lidhur në televizorin ton. Ah. Pra interneti komshiut ka dalë ty në televizor. Është interneti unë, ja kemi dhënë atyre. E kuptova, ti ja ke dhënë dhe çfarë shohin ata janë lidhur me televizorin tënd. Po. Dhe çfarë po shihni? Një recetë gatimi. Një recetë gatimi, shqyrë, pak të në gjysma të keqes. Okej, okay, mirë. Çfarë mendimi keni ju për mesazhet e fëmijëve të juria? Unë personalisht do doja që t'ishin më fëminore, se ndonjëherë janë pak formale, si ato mesazhet që shkruen në letra shumë larg, i dashur, të dashur. Është e vërtet që kështu duhet drejtoheni, dhe më pëlqen që jeni kaq të edukuar. Po do desha diçka më fëminore, si do reagonit ju kur ju marrin internetin? Si reagoni ju kur zihen prindrit? Ç'a bëni ju në të vërtet kur zihen prindrit? Çfarë mesazhi jepni? Jeni të trishtuar kur zihen ata apo jeni të gëzuar që po zihen? Ë, do doja pak më tepër sinqeritet fëminor, sepse këto mesazhet në çik halla dulç sikur e ngarkoj një çik atë brishtësin ose çiltërsin tuaj fëminore. Mua më pëlqen, sidomos ke mesazhi i dytë ku bëhet fjalë për teknologji, kuptoj që fëmijët janë të mirë abdituar me teknologjinë. Mënyra se si funksionon interneti në wireless dhe si shpërndahet dhe si mund të konektohet edhe me televizorin, ishin gjetje pikante. Jam pak dakord me teta Donatën, në fakt, sepse edhe mua më duken çik mesazhet shumë të... ju mundoni të bëheni si të rriturit, po forca ju ajo është se jeni fëmijë. Dhe ne ju vlerësojmë për atë që jeni tani, jo për atë që do bëheni kur të rritani. Që më mundoni të jepni, të shioni moshën tuaj dhe të jeni sa më të çlirët edhe të vërtet, ashtu si që jeni çdo ditë. Dhe ashtu si që Akili, pikën e dobët ose të forte kishte në thember, ne e kemi në rubrikën Tregimi Im. Ne
20 foto të njëjtat për Power Kids-at tan janë këto. Një çajnik, një jastëk, një palësyze, një hark me shigjet, një ekskavator, një fyell, një qiri, një zinxhir, një kukull, një iriq, ilaçe, një autobus, gjurmë alieni, byrek, një vrarëse mizash, sheshi Skënderbej, një komardare, një pasaport, një oxhak ose zjarr që digjet dhe Dua Lipa. Të shohim se si do ndërtojnë fëmijët tregimet e tyre në bazë të fotove të cilat do t'i integrojnë në mënyrë sa më inteligjente. Ndërkohë që katër fëmijët e tjerë janë në një dhomë, që të mos dëgjojnë se çfarë ndodh këtu, e para vjen Esra. Je gati? Pa. Fillojnë. Isha shtrirë në jastikun tim të këtëra haqën dhe kisha marrë një donës dhe pa e haja. Kur erdi motra ime e vogën, ma mori donërsi nga goja edhe sa hajde lozi me kukullat e mija. Unë duajta me motrën time vetëm kur shikoj orën. Ishte ore që mami të pinte ilaçet e saj. Mami piu i lachet dhe ma tha neve që të dilnim për të sheshi Skënderbej. Unë e pyeta se ku është babi? Ajo më tha se babi ishte shkuar të bënte pasaportën e ti dhe tonë se të të shkonim për pushime verore jashtetit. Dojmë të sheshi Skënderbej, por ati kishin filluar të dilin shumë miza. Edhe ne ullëm atje në lokal. Mam porositëm qajnë dhe qajna erdi ne me qajnik. Kër u kësire në shtëpi, pam që kishin hikur dritat dhe mami mori qërinte dhe indezi. Kër po hisha gjubin, zinxhiri kishte ngecur. Bukur, quhet edhe zinxhiri që ka ngecur dhe shojmë sa foto ka përdorur Esra. Janë 8 foto për Esrën dhe vjen Gjoeni. Datë të 10 sekonda edhe për ty. 20 foto për qëndrohë, tregimi im është ky për ty. Filoj. Një dit, unë me mamin të shkojnë në koncertin e Dua Lipës. Kër përshkojnë në autobus, ne kaluam nga sheshi Skënderbej. Atje pam që përbojnë punime me eskavator. Kishte edhe njërës të cilat runin të kadita shqiptare dhe i bjedin flautit. Fyllit. Kër shkojmë në koncertin e Dua Lipës, një gjuan këmë në saj dhe ikëm. Për kër përkëthesh në shtëpi, shkova dyre me shpeci në jastikun tim të mendafshi. Fleta heusha syzet, i lashtë të komodin dhe fleta gjumë. Njësër kërë zjova, mami kishte ikur në punë. Por soj dhe pak, fak, ikon tritat dhe ndeza një qëri i cilë me ndimoj të shikoja, po bënd të ftot, pasi nuk isha as një gjë, nuk isha të njëzja as kondicioner. Dolla jashtë, mora disa pishtarë dhe ndeza një zjarë. Ndeza një zjarë dhe shojmë se sa foto ke përdorur ti. 9 foto për Gjoenin dhe vjen Ergi. Shtatë të 10 sekonda për ty Erg dhe tregimi im pra yti fillon tani. Një ditë unë isha në shtëpi dhe ishte shumë natë. Unë aty pash një disk fluturues dhe alienis bërti poshtë kur ishte dhe la një gjurëm. A ishte i padukshëm. Unë me ndova të ndizja një qëri sepse kishin ikur dhe dritat. Muhan të pak buk, por jo, me ndova, sepse alieni mund të më prish shpinë edhe duhet jemi përgjithshëm edhe të zgjoj prindërit ose qëfar tjetë në shtëpi. Unë aty kisha një harik lodër dhe e mora. Mora dhe shigjetën, sepse të isha në gati shmëri, po të më vinte alieni brenda.
Unë kisha ruar të veja syze sepse nuk shija as mirë edhe shkova dhe i mora tek dhoma ime. Aty u dëgjua një zhurmë shumë e madhe. U bë si një tërmet brenda në shtëpi. Nuk ishte, unë mbërtheva xhupin edhe shkova ula në divan. Aty nuk është që u dëgjua ndonjë zhurmë, për mua më bën veshët. Thash, ç'në kjo? Ishte një mizë. Mora pallashkën edhe thash ta vras. E vrave mizën si përfundim. Po, e vrave. O zot, sa na trembi ajo miza. Atëherë, Ergi, shohim sa foto ke përdorur ti. 5 foto për Ergin, faleminderit dhe vjen Abi. Tregimi i Abit me 20 foto për 70 sekonda është ky, urdhron. Dua Lipa bënte një koncert në Kosovë dhe ne do të shkonim. Për të bërë një rrugë më të gjatë dhe më të bukur, mendoam të merrnim avionin dhe bëm kati pasaportat, morëm një komardare se ishte verë dhe do të shkonim dhe në plazh. Kur më rritëm atje, në aeroportin e Kosovës ishte shumë vapë, duke si kur ishin ndjezur mira zjarre. Imaginoja unë me veten time. Kur arritëm atje, Dua Lipa ishte veshur një fustan me zinxhir që ishte shumë i bukur. Unë u verbova nga dritat sa që thash, mos, do vesh syze fare. Pastaj, ishim dhe me nënën. Nëna filloi t'i dhimbte stomaku dhe ne menduam mos duhet t'i jepnim ndonjë ilaç që ta shëronim ose t'i ikim në spital. Dhe pasi nëna nuk u shërua me ilaçet, morëm autobusin për të shkuar në spital. Aty pam një mjek që po i binte fyllit. U habitëm dhe e pyetëm pse ishte e tillë. Aty pam që ai këmbët i kishte si gjurmë alieni. Menduam, mos, që nga një alien. Që nga një alien? Gjaxhi Aureli, a ka doktor alien në për spitale? Imaginata ku nuk e çon. E pranojmë. Dhe shojmë sa foto ka përdorur Abi. 10 foto ke përdorur Abi dhe ne ftojmë të fundit konkurrent me emrin Natjen. Bukur, 70 sekonda të fundit, të njëjtat foto 20 dhe tregimi im i Natjenit është ky. Një mëngjes të bukur, unë me familjen time vendosëm që të hani mëngjesin në balkon. Aty ishte shumë ftohtë dhe vendosëm që të futemi brenda. Edhe aty ishte ftohtë dhe ndezëm oxhakun. Më pas, babi vendosi të marrë çajnikun dhe të bëjë një çaj për vete. Për mua po më flirështet shumë dhe mora jastëkun dhe vendosa të karrigja ime që të shtrihesha për qefin tim. Aty autobuzi i shkollës erdhi, edhe unë duhet të ikja me shpejtësi sepse më ishte bërë vonë për në shkollë. Kur erdha nga shkolla, mami kishte bërë një byrek aq të shijshëm sa që nuk mund të duroja dot dhe shkova me vrap që ta haja. Aty ndeza qirit sepse ishin fikur drita dhe duhet që t'i ndizja me se s'bën. Kur mami më tha se unë ne do shkomin nga qendra tek sheshi Skënderbej, aty u kënaqa shumë dhe doja që të ftoja edhe shokët e mi. Ftova një dy shokët e mi edhe u kënaqëm shumë atje. Ishin ca vajza, luanin me kukulla. Je vetëm luanin, nuk e di ç'a bënin, pse kënaqeshin, por Jo se më ngjeli mendja tek byreku, e bën mami të mirë byrekun? Po. Okej. Atëherë shohim sa foto ka përdorur Natjeni. 8 foto për Natjenin, ulet Natjeni. Dhe do doja të flisja pak me Jurin, faleminderit balerinat dhe balerinët tanë. Juria, që mendim ke? Mua fëmijët më pëlqyen, tregimet ishin interesante. Në disa raste mund të ishin më mirë, në fakt unë përprisja që të thonin diçka tjetër dhe sa arrinin aty, op kalonin dhe nuk e thonin fjallën. Ndoshta është dhe emocion i fëmijëve, por më pëlqyen sepse kishin një rjedh logjike dhe ishin më mirë se sa radhët e mëparshme. Kështu që jemi në përmirësim.
Doktor, sigurisht duke qenë java e tretë që zhvillohet kjo forme të paraqiturit, ndoshta dhe janë mësuar dhe janë stërvitur në shtëpi dhe duke që tregimet ishin me një rjedh logjike shumë të mirë, në ndonjë rast ishte vënia në punë e imagjinatës, në ndonjë rast histori natyrshëm, por me rjedh logjike kalimi i fotove. Më pëlqyen shumë. Dhe Denata, Unë personalisht mendoj që përveç javet kaluara, nuk është shumë kjo se sa ju fëmi sot shkëlqyet. Jeni ndër grupet që kanë treguar historinë, edhe brënda një logike, edhe diku fut fantazia. Ju sot i treguat histori shokve tuaj, tamam si një tregim në liber. Ishte shumë e këndshme, sot më pëlqyet. Dhe tani, fëmi, ju mund të shkoni të bëjni gati, sepse do të vi rubrika Ue, sa më ngjan! Kjo rubrik është nga më të pëlqyerat e Power Kids dhe sa herë që ne publikojmë në rrjetet sociale, shohim reagime fantastike. Madje vetë artistët e famshëm shqiptar më shkruajnë në Instagram apo me mesazhe se si befasohen nga gjashmëria dhe talenti të vegjël vetan. Merita për këtë shkon tek Andeta Radi, Joni Peçi, Andrew Tase, kameraman tan dhe regjisori Aldon Lipe. I pari që do të vi është Joen. Më falni pak, ju mos jeni gjatë Ban Ramosaj? Emocione, ke? Atër zonja dhe sotri, Joen Ramosaj. Oje marë, ku shpat faj në këtë dashni, rejta unë om rejtë ti, që të ty vdi shumë vetëmi, moje marë, e u shuam si qiri, shtë du të trupin më ati, po prapës du qof me njeri. Po mirë këto, thikat e mija, ju të vristin nën shumë mire dhia, e mund pëllqen të të shia, kur di nga vetja për ne. Gjaheni! Dhe unë tani do të stoj një tjetër artiste, Abi! A nuk ju duket si një qupëlin, pra, Era Rusi! U pish bota ta në plaka kur të pa, bjen të të shmën dhe të thonë më gjithë zbela. Shëndet dhe Abi Rusi. Dhe
Tani do të ftoj dy artistë një herësh. Ergi dhe Natjen. Me siguri e konfiguruat edhe ju dyshen e pangatrushme të festivalit Kënga Magjike. Lorenza Srama dhe Olsi Bylyku. Si të flasë, kur së kam të them të dua. Si të eci, kur nuk kam munduar që ecin me mua. Si të shoh, kur ti ishe portreti preferuar. Si të gjë, kur sinfonia më e bukur është larguar. Një foto, po e vendosë të cep të komodines. Sa her që t'vi t'ulem t'ja përrafimet e ditës. Them që më mungon, brënda me jeti e ton. Lët më thonë që jam i qmen, ndurse i qmen pa ty përroj. Po t'fol me mlef se kom dashnine të prume. Po shkryn të marët jo dora në mënyrë t'pa kontrolume. Lumturie vizatume në mozaik të shpirtit tim. Sole ngjyra në këtë galeri të mbush me shkarravin. Nuk mund të çaj, nuk mund të të prek. Më falj kur iki dhe të lutem që të kthejem të kinjëti për qafim që zbutem. Unë po për tasë që me ty unë prap të ullem. Kenaria e burnis për paja dhe shtis për kullet. Vedëm a në merëm që të vite. Qaj e kërlo nuk vija, drejshin duat të të prek flokët dhe trupin dhe të ngrije. Unë nuk mund të shaj asë kënë pëndaj që cinë ma je veç pia. Ti më falë që s'të dhurova jetën si fotografia. Zemë arë mërë, oh. Ergi dhe Natjeni të dy fantastik. Jam krenar për ju, fëmi, jam krenar për ju. Dhe dhe fundit vjen Esra. Esra. Jeton një shpirt që ti se njohë kur. Dhe sytë prek nga dalë, mbushur me dritë që kur se peti jo. Mundit për ti të tjetër soja. Doja, t'ingja soja asaj. Unë dit për dit për t'i ndryshoja. Se gaboja. Po pse të jem ajo. Gaboja, ti kërkoje tjetër. Ledina Qelo e sjell nga Esra. Dhe pasi qeshëm dhe u knaqëm, tani do të fillojnë e thet. Juria diskuton. Fëmijët bëjnë gati për të ardhur në skenë. Ndërkohë që juria diskuton ende, më lejoni të ftoj fëmijët Power Kids-a tanë. Yjet e së ardhmes,
Luria diskuton, por ju mos u përqendroni fare sepse në fund të ditës ne do të kemi edhe një udhtim apo jo? Po. Atë udhtimin e bukur në Turqi me Global Travel. Një javë në muajin qershor, një javë, një nga ju me dy prindrit do shkojnë në Turqi. Në një nga resortet më të mira. Kam filluar që tani prenotimet sepse tani ja vlen që të mendosh për pushimet, që ti kapësh edhe çik lir. Kush kursen nga ju? Kush bën llogari? A edhe Esra. Jo, as të pëlqen të kursesh. Jo. A? Jo, jo. Jo, jo. Edhe kam përshtypjen që dashpë Juria është gati. Jemi gati? Po. Teta Denata do të thot emrat tuaj. Të shohim. Atëherë, së pari një herë komplimentat e mia, sepse ishit një nga grupet më fantastike që kam parë. Dhe le të filloj pjesa e përzjedhjes. Atëherë, pari ose e para që i bashkohet shokëve. Tek ata që përzgjidhen është Abi. Abi kalon në çelët finale. I bashkohet Abit Ergi. Ergi. Shkon bashkë me shokët e tjerë. Esra. Esra. Kanë mbetur Gjoeni dhe Natjeni. Kanë mbetur dy djem që përpara se të përzgjedh njërin prej jush, do desha t'ju bëja komplimenta për Wesa Mëngjan. Ishit fantastik, ishit të dy super. Vetëm prej njëri prej jush do kaloj, po unë do të sugjeroj që ai ose ajo, ai prej jush që eliminohet, ti bashkohet një ditë këngës magjike. Do vini apo jo te kënga magjike? Po, shoh. Po. Mbaroj. Atëherë e kalon garën. Joel! Natjen, ishe një interpretus fantastik të Wesa Mëngjan. Sot të fitove një garë talenti. Fitove një garë talenti, Natjeni sigurisht që nuk përzite, sepse tashmë ne kemi shumë të qartë që ju jeni ndër fëmijët më të mirë të brezit tuaj. Ne do të shihemi javën që vjen në Power Kids pak publicitet për të riparë më vonë së bashku për sëri. Thank you.